Zonja Kavrani, dua ta nis këtë bisedë me deklaratën e Konjufcës që ka kërkuar të mos bëhet presion nga Beogradi, por serbët të kthehen në institucione nëse duhet asociacioni. Si e komentoni ju këtë deklaratë të tij? Po, Grace, si që jeni edhe ju të informuar, zotë Kosova aktualisht po përballet me rezultatin e zgjedhjeve që kishim kohë më parë në lokacione, do thotë, me shumicë serbe, duke përfshirë këtu edhe Mitrovicën e Veriut, Mitrovicën e cila si temë është shumë sensitive qoftë nga aspekti politik, gjithashtu edhe nga aspekti i sigurisë, duke mos anashkaluar edhe komunat apo dhe bashki tjera si që ju i njepni më mirë si terme, në të cilat ka si shumicë, do thotë, banorësh komunitetin serb. Duke u thirrë në deklaratën e kryekovendarit Konjufca, mendoj që është një deklaratë e cila përkon me rrjedhshmërinë e deklaratave dhe të zhargonit i cili përdoret nga qeverisja aktuale, që i bën thirrje publike që është komplet legjitime pjesëtarëve të komunitetit serb të kthehen në institucione e tjerë, mirë po mendoj që një deklaratë të tillë do të duhej të paraprinin shumë parakushte dhe situata të cilat në këtë momentum mendoj që janë të ikura dhe të vonuara, e të cila si rjedhoi na vendosin para një pozicioni i cili bën në pikpyetje legitimitetin e të zgjedhurve aktual në këto komuna. Zia Gavrani, kujtojmë këtu se Konjufca duket se është zëri, pra kjo është deklarata e dytë që ka bërë Konjufca dhe është zëri më kritik për themelimin e asociacionit. A ka mbështetje e pjesës tjetër të qeverisë, zoti Konjufca? Zoti Konjufca, si që ne e shojmë për së afërmi në mënyrën e të bërit politik, është thjesht një pasues i mesazheve të kryeministrit Kurti, pra është i njëjti narracion, dhe nëse flasim konkretisht për asociacionin, mendoj që si temë dhe si tillë, pak në fazën e të cilën jemi, mendoj që është çështje dhe temë e cila është pranuar edhe vetëm nga kryeministri Kurti. Ne kishim kohë më parë një zotrin Konjufca i cili tha që nuk do të ketë dhe po e citoj asociacion askësi dhe asasi, duke nënkuptuar as me kompetenca dhe as pak kompetenca ekzekutive, dhe tashme ne jemi para një situate ku kemi një tavolin, kemi në tavolin një verzion të këtij dokumenti të rëndësishëm, i cili do të jetë si udhërrëfyes i procesit të dialogut i cili është proces i cili po zhvillohet në vazhdimsi. Pra, mendoj që deklaratat e zotit Konjufca në përgjithësi përkojnë me realitetin, përkojnë me gjuhën dhe primën politike që sjell qeverisja aktuale, mirë po në anën tjetër do duhet të kenë përputhshmëri edhe me zhvillime dhe realitetin objektiv politik të cilin po kalon vendi.